Në duar kanë simbolin e festës. E me to, antarët e organizatës për familjet në nevoj dhe qendrës mami, po u aurojnë grave të shtrira në klinikën e ginekologjisë në QKK, 8 marsin. Kjo vizit për fest i gëzoj pacientet. Por gëzim patën edhe doktoreshat. Madje, këto patën edhe një urim të lezetshëm. I përgëzoj gjitha nanat sot që bëhon nana për herë parë, për herë dytë, dhe ju dëshiroj që sa më tej për fëmijët shnosh për çdo vjet mushët klinika dhe Kosova me beba të mira. Lullet që i dhanë emër të fushatës dhuroje për nanën, po i arsyetojnë organizatorët. Ne dim që sot në përgjithë botën protestohet, po ne kemi vendosë që me një simbolik të vogël të dhurojmë disa lule. Kurse më të veçantën e ruajtën për një grua po ashtu të veçantë. Këtë buqet me lule kemi vendosë të adhurojmë zonjës Neqmije Pagarusha. Pas takimit me ikonën e këngës Shqipe në shtëpinë e saj, u mbajt edhe aktiviteti dhurimit të gjakut në hapësirat e forumit për iniciativa qytetare. E si përfundimi aktiviteteve të 8 marsit, rreth 4.000 euro të fituara nga shitja qaforeve të punuara nga viktimat e dhunës seksuale nga lufta e fundit në Kosovë, ju dorëzuan po këtyre grave në dy qendrat e tyre në Drenas.